konkurenti i misionit të dashurisë, sërish single, e dashura e thumbon në rëndë. Nuk kishin faj ato vajzan. Pas ndarjes nga Ana Leshi, Arsimi konfirmoi lidhjen e re të dashurisë me një vajzë me emrin Pranvera. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Përmes rrjeteve sociale, çifti u shfaqën shumë të lumtur me njëri tjetrin, por duket se lumturia zgjati shumë pak. Por dyshohet se çifti janë ndarë, pasi ditëve të fundit kanë hedhur thumba drejtuar njëri tjetrit. Nuk ishin faj ato goca që i thanë ti je akull, gjithë të mirat në jetë, ka shkruar bukuroshja. Ndërkohë edhe Arsimi, po ashtu përmes rrjeteve sociale, i është drejtuar me një publikim që u mor si konfirmim për ndarjen e tyre. Për një moment ti ishe bota ime, por tani pyes veten se çfarë nuk shkon në këtë botë. Të uroj gjithë të mirat, lam të mirë, ka shkruar Arsimi.